sa është e vështirë për një prezantues kur lexon diçka që nuk e ndjen, diçka që është e kundërt me atë që ai e sheh, që e jeton, kur lexon një cenzurë. Ajo që shpeshherë kemi lexuar atë që s'na konda, që e kemi ditë që nuk është e vërtet, ishte situatë me të vërtet shumë e rëndë. Ajo si thuash të ngulfat thjesht zërin edhe të keni shtërngim gjoksi, por neve na është dashur që ta përballojmë edhe atë situatë, t'i përballojmë edhe ato sfida dhe në këtë mënyrë mendoj se kemi dhënë një kontribut sadopak. Unë prapë po e them, nuk ka qenë i pakt, po ka qenë i madh. A kujton ndonjë moment kur ke qenë në një vështirësi? Pas të nishit filluan të ashtu quajtura diferencime ideopolitike, ato ishin më të vërtet shumë të vrashta, shumë të pasakta, një skenime të ndryshme të armikut, edhe filluan mandej dënimet e njerëzve të cilët kishin sakrifikuar shumë për lirin ton. Fjala vjen, duhet ta përmendi, për shembull ato dënimet e famshme, të them thojza kushtimisht për Adem Demaçin, dhe shpeshherë më ka ramu rasti ti lexoj ato komunikata të mrapshta, se si u dënua, se si quhej nacionalist, se si quhej irredentist, dhe kjo gjë me të vërtet ishte shumë e rëndë, jo vetëm për mua, por shpresoj edhe për kolegët tjerë.